në peizazhin e ashpër dhe visnik të malit të Krujës. Aty ku historia shqiptare ka rrahur pulsin për shekuj, qëndron një nga monumentet më të fuqishme të kujtesës kombëtare. Shkëmbi i Vajës, i njohur gjithashtu si Shkëmbi i Vashave. Ky vend i shenjtë, i ngarkuar me tragjedi, heroizëm dhe sakrificë, shënon një nga aktet më të jashtëzakonshme të qendresës shqiptare. Legjenda e tij nuk është thjesht një rrëfim i lashtë, është një testament i pashuar i fuqisë, nderit dhe vendosmërisë së grave të këtij vendi. Sipas traditës së trashëguar brez pas brezi, në këtë shkëmbë ndodhi vetë flijimi i 19 vajzave krutane. Në ngjarje e vitit 1478, me njëherë pas rënies së Krujës, përballë ushtrisë osmane. Në mesin e shekullit të 15, pas vdekjes së Skënderbeut, në vitin 1468, rezistenca shqiptare pësoi goditje të rëndë. Protestat që për dekada ishin qëndruar të paththyeshme, filluan të binin njëra pas tjetrës. Në 16 qershor 1478, pas një rrethimi të gjatë dhe pamëshqirshëm, ra edhe Kruja, simboli i qendresës shqiptare. Hyrja e ushtrisë osmane solli pas siguri, dhunë dhe frikë për popullsinë vendase, veçanërisht për gratë dhe vajzat e reja, të cilat rrezikonin robërim, poshtërim dhe dërgim në haremet e perandorës. Atmosfera e asaj periudhe përshkruhet në kujtëdhënat e zonës, si e mbushur me errësirë, pasiguri dhe dhimbje. Një periudhë ku shpresa duke e shuar. Në kulmin e dëshpërimit, grupi për 90 vajzas mori një vendim të jashtëzakonshëm, një zgjidhje të bërë jo me frikë, por me një qëndrim të hekurt moral. Kujtëdhënat thotë se ato u kapën dorë për dorë, u nisën drejt një shpati të thepisur malor, u gjitën në një shkëmbë mbi 200 metra lartësi, dhe vendosën të hidhen të gjithë bashkë në humner, duke ruajtur nderin dhe lirinë e tyre, deri në frymën e fundit. Jo nuk shihej thjesht si vetflijim. Ishte një zgjedhje e vetëdijshme, një akt i skajshëm, rezistencë. Një betim final se as pushtimi, as dhuna, as meri se nesërmes nuk mund t'i detyronte të dorëzohesh. Ngjarja e tyre thye në një legjendë të përhershme. Një zë që vazhdoi të jahonte në ndërgjegjen e popullit shqiptar për shekuj me radhë. Shkëmbi mori emrin e tij për disa arsye të ngulitura në kujtesën popullore. Familjarët e vajzave, bashkë me banorët e Krujës, e përkujtonin sakrificën e tyre me lotë të klithmur, dhimbje për shumë vite pas tragjedisë. Vendi u bë sinonimi një vajtimi të shenjtë, një pikë pelegrinazhi emocional, ku dhimbja ndërthuhej me krenari. Por shkëmbit kalon një përrua, cili mori emrin Përro i Vajës, sepse besoi se urjat e tij ishin mbushur për shekuj e lotët e njerëzve që vajtonin humbjen. Ky element e shton dimensionin mistik dhe poetik të legjendës. Disa gojdhëna thonë se në ditë të caktuara, kur era frym ngadalë mes shkëmbijve, duket sikur dëgjohet një korrëzor vajzash, një ehon e ftohtë që përkujton sakrificën e tyre. Edhe pse ky është një element folklorik, Shkëmbi i Vajës ndodhet në skaj inferior të Krujës, përgjatë rrugës që të çon drejt Qafshtamës, në zonë malore, me bukuri të egër e të paprekur. Sot ai konsiderohet vend historik, vend pelegrinazhi, pjesë e identitetit kulturor të Krujës, pikë që vizitohet nga turistët, dhe simboli i sakrificës shqiptare për lirinë.
E i vazhdon të jetë një nga monumentet morale të vendit, një kujtesë e jashtëzakonshme e asaj që një popull mund të ruaj dinjitetin, nderin dhe identitetin e tij, edhe në rrethana të pakulueshme. Shkëmbi i Vajës nuk është thjesht një legjendë. Ai përfaqëson tre vlera të ralla: heroizmin femëror. Do vajza shumë prej tyre adoleshente treguan një guxim që të i kalon kufijtë e kohës. Ato nuk ishin luftëtarë me armë, por luftuan me vendosmëri për vlerat më të shenjta, nderin dhe kodin moral shqiptar, besnikëria ndaj familjes, pisit dhe identitetit, përbënin themelet e shoqërisë së asaj periudhe. Vajzat pranuan vdekjen, por jo humbjen e nderit. Qëndresën kolektive. Akti i tyre ishte i qëllimshëm, i organizuar dhe i kryer si një veprim i përbashkët. Ky unitet i ngriti historinë në një dimension epik. Shkëmbi i Vajës është një nga rrëfimet më të dhimbshme dhe më të jashtëzakonshme të historisë shqiptare. Ai ngërthen brenda vetes tragjedinë e pushtimeve, shpirtin e pathyeshëm të popullit dhe mbi të gjitha, adhështinë morale të 90 vajzave që zgjodhen vdekjen për të ruajtur lirinë. Ngjarja e tyre mbetet e skalitur në kujtesën kolektive, si një metaforë e pashlyeshme e qëndresës, e krenarisë dhe e kurajos së gruas shqiptare. Shkëmbi i Vajës është më shumë se një vend. Është një dëshmi që frymëzon, tron ditë dhe mbetet e pavdekshme.